Paul. Paul, che chiederti? Chiederti, chiederti, tu come si? Thank you.
programa, meu nicho. Yeah.
a Salim siamo stati. Thank you.
Toplu hamle diyor. Kabla götürüyoruz ulan. Kabla götürüyoruz. Rusio, Rus. Thank you.
Thank you.
Ale pie sam par. Bravo Gino, bravo Gino, oh Gino! Oh Bruno, Allah le Bruno, oh Bruno! Bravo Gio! Capitan, vieni in regola! No.
Ver, e. Ver. Vini në fetë zbëtë të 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 tjetë e në të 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 shëmë që marë. Ka të një fetë gjithë në desë. Po hinë fetë zbëtë të të shëmë që marë, të të përnetë. Thank you.
pa ishte në psaqe, po. Gjyra. Lavora, këtë që Thank you.
Thank you.
Ave telefon e burë, te do puti te. Telefon se jam në pallat sportit. Thank you.
Yeah.
Kom! Yeah.